5 fshatra shumëngjyrshe që ndodhen në majtë të shkëmbimeve të Italisë janë peizazhet bregdetare më spektakolare në botë. Ky vend ka tërhiqur vëmendjen e shumë turistëve duke joshur me pamje spektakolare. Këto fshatra të Cinque Terre shërbejnë edhe për peshqim me një shtrirë prej 15 milësh në shpatet e thepisura mbi detin Ligurian. Kjo është një zonë e ruajtur nga trashëgimia botërore e UNESCO-s, është i vetmi vend pa makina dhe pa dyqane luksoze. Këto fshatra janë të shkëputura nga pjesa tjetër e botës. Gjatë verës, Cinque Terre është në listën e turistëve amerikan me turma të mëdha pasi në vitin 1970, disa shkrimtarë amerikanë zbuluan një varg bizhuterish. Nëse zgjedh të vizitosh këto fshatra magjepsës, mund t'i përshkosh me linjat e trenit që kalojnë nëpër tunelet e kodrave. Ecja është me të vërtetë mënyra më e mrekullueshme për të parë Cinque Terre, pasi shtiqet përgjatë bregut midis çdo fshati ofrojnë pamje të mrekullueshme të detit të kaltër. Duhen 2 orë për të shkuar në secilin fshat, kështu që është mirë që të kaloni kohën tuaj me një udhtim 3 ose 4 ditor. Ky vend është një labirint i vërtet ku gjithashtu është e pamundur të rezistosh ushqimeve tradicionale dhe specialiteteve të vendit.